Punësimin administratën publike është rritur në mënyrë të shpejtë gjatë dekadës së fundit. Të dhënat zyrtare nga Instat tregojnë se në fund të 6 muajorit të parë arritën në 185.696 persona, nga rreth 163.885 që u gjetën në vitin 2014. Të dhënat më të detajuara nga raportimet zyrtare tregojnë se administrata publike është zgjeruar me disa funksione të reja, por ndërkohë rritja më e madhe ka ndodhur në ndërmarrjet e usjellësit në pushtetin vendor. Valet e rritjes së punësimit në shtet kryesisht është rritur në prag të fushatave zgjedhore, por sipas të dhënave të Instat, pesha e administratës publike në ekonomi, arsimi, shëndetësia dhe aktivitetet të punës sociale në totalin e PBB-s shënua rritje me 2.5 pikë përqindje nga viti 2005 në vitin 2020. Në vitin 2009 administrata publike formonte 9.7% të totalit të vendit, ndërsa në vitin 2020 arriti në 12.4%. Rritja e peshës administratës në ekonomi nisi gradualisht pas vitit 2013. Në vitin 2010, nga 10 degët kryesore të ekonomisë, administrata publike ishte e treta për peshën më të lartë në ekonomi, pas bujqësis me 19.2% dhe sektorit të tregtis, akomodimit dhe transportit me mbi 15%. Në vitin 2005, administrata publike ishte sektori i 4 më i madh, pas bujqësis tregtis dhe ndërtimit. Shqipëria hynë në vëndet ish komuniste që trashgoj një ekonomi ku shteti ishte ofruesi i vetëm i punësimit deri në vitin 1990. Pas këti viti, pesha e sektorit shtetëror në ekonomi dhe punësim do të vindër në rënje nga vitin në vit, për shkak të adoptimit të modelit ekonomisë të tregut. Punojësit e fasinërisë në Bilisht kanë vijuar protestën e tyre për ditën e dytë radhazi. Ndërsa inspektori i punës ka pezulluar aktivitetin e fasinërisë për shkak të shkeljes dhe pengimit të së drejtës sindikale për protestë. Punojësit janë shprehur të vendosur për të vazhduar protestën deri në zgjidhjen e situatës. Ndërkaq shefi i sektorit të drejtërisë rajonale të inspektorit të punës ka sqaruar se prej ditës së djeshme grupi i inspektimit kanë bërritur në ambientet e fasinërisë dhe inspektimi do të vazhdojë deri në datën 10 janar. Ndërsa ka vendosur një masë administrative emergjente ndaj subjektit Tony Oil. Punojësit e fasinërisë u ngritën në protestë për shkak të vendimit për pushimin nga puna të kryesindikalistes Mirjeta Mulla, ndërsa akuzuan subjektin për një sër shkeljes ligjore, duke përfshirë mbajtjen e punojësve të pasiguruar, uljen e pagës, mungesën e ngrohjes si dhe kushtet e papërshtatshme higjieno-sanitare. Viroza e stinës ka rritur ndjeshëm fluksin e pacientëve në spitalet e vendit, kryesisht në qendrën shëndetësore nr. 10 në kryeqytet. Mjekja e familjes Bruna Toçila është shprehur se vetëm gjatë këtyre ditëve të fundit kanë mbërritur afërsisht 100 pacientë në ditë me shenja dhe simptomat më të zakonshme të gripit, si temperaturë të lartë, koll dhe dhimbje fyti. Afërsisht tek 100 pacientë në ditë për gjithë qendrën shëndetësore. Me simptomat që paraqiten kryesisht pacientët janë me temperaturë mbi 38 gradë Celsius, koll, dhimbje të fytit, dobësi trupore, anoreksi, kryesisht më thënë janë viroza me këto lloj simptomash. Simptomat vazhdojnë që të zgjasin më tej, atëherë duhet paraqiten pranë mjekut të familjes për të konsultuar për arsye sepse mund të shkojnë në komplikacione që janë kryesisht komplikacione me prekje të sistemit respirator. Mjekja Toçila thot se kategoritë më të rrezikuara për të prekur dhe për të shfaqur komplikacione janë fëmijët, të moshuarit dhe të sëmurët kronik. Më së shumti pacientët që paraqiten me këto simptoma të virozave janë pacientët në mosha e tretë, të sëmurët kronik, por kryesisht ata që nuk kanë planuar dhe që të vaksinohen. Ne këshilloj të gjithë ata persona të cilët nuk janë vaksinuar ende dhe nuk kanë kaluar një viroz dhe në këto momente mund të paraqiten për të vaksinuar dhe të jenë dhe më të mbrojtur. Bluzat e bardha në qendrën shëndetësore të Lezhës theksen se bashkangjiten numri të lartë të pacientëve. Spitalet po përballen edhe me një problem tjetër të rëndësishëm, mungesën e personelit mjekësor për të përballuar virozën. Atëherë fluksi ka qenë shumë i shtuar për shkak të virozave që kanë qarkulluar. Me ngarkesën e kanë shkaktuar virozat. Me komplikacione të ndryshme pneumoni, gastroenterite, ashtu dukshëm të dy javët e fundit. Fluks ka gjithmonë urgjenca gjithmonë mbi ngarkume, jo vetëm këtu, por në çdo qytet. Një zjarri për masave të mëdha ka shkrumbuar fabrikën e sfungjerit në fshatin Katund i ri të Elbasanit. Fabrika e sfungjerit në pronësi të Florenca Libashit ushtronte aktivitetin për i vitesh pa pasur asnjë problem të raportuar më parë. Për shkak të përmasave të mëdha të flakëve, në vendngjarje kanë bërritur 5 automjete zjarrfikse që kanë punuar për shuarjen e zjarrit. Ndërkohë, janë evakuuar të gjithë punonjësit që ndodheshin në fabrikë gjatë rënjes së zjarrit. Fatmirësisht nuk raportohet për dëme në njerëz përveç atyre materiale. Një defekt në sistemin elektrik raportohet të ketë sjellë shkrumbimin e fabrikës së sfungjerit me vendodhje në fshatin Katund i ri të Elbasanit.
Kryeministri Edi Rama këtë të njëjtën ka zhvilluar takimin me ministrat mbi performancën 12 mujor të vitit të shkuar. Rama u shpreh se analiza 2022-shit i bën akoma më optimist për vitin 2023, që do ketë një reflektim akoma më të dobishëm mbi çdo sektor, duke shtuar se qeveria ka si një objektiv që brenda vitit 2024 të ndërtohen 134 laborator smart. Laborator smart dhe hyrja në mësimin e gjuhës digjitale qysh në klasën e parë do ta kthejnë hap asabi Shqipërinë në një hapësirë shembullore punësimi cilësor për të rinjtë. Ndërkohë që programi i ri vjetor i kodimit do t'u jap brenda një kohë të shkurtër të rinjve të përfshirë çelësin për të hyrë në tregun global me paga të larta. Kritika që bujësia ka vdekur, Rama ju përgjigj duke thënë se në vitin 2022 është arritur objektivi për gjysmë miliard dollar eksport bujqësor. 2022-shi jo vetëm rekord absolut i eksporteve bujqësore, por edhe realizimi i objektivit ambicioz për gjysmë miliardi dollar. Dhe pastaj disa gjyfshatin e shohin vetëm me dy lbitë medjave, thonë ka vdekur bujësia. Raportuesja Parlamentit Evropian për Kosovën, Viola von Kremon, është deklaruar lidhur me mundësinë që shtetet mosnjohëse të Kosovës të votojnë për pranimin e saj në Këshillin e Evropës. Zëvendës ministri i punëve të jashtme i Kosovës, Krishnika Meti, ka thënë se Kosova i ka siguruar votat e mjaftueshme si dhe interpretimin ligjor, që sqaron se nuk ka pengesa që Kosova të antarësohet në Kije. Nga ana tjetër, von Kremon ka deklaruar: "Shumica e shteteve mosnjohëse të Kosovës në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës nuk do të marrin pjesë në votim, apo në rastin më të keq do të votojnë kundër dhe përgjigja e Bashkimit Evropian ndaj aplikimit të Kosovës nuk do të ndikohet nga këto 5 shtete." Këshilli i Evropës është një organizat ndërkombëtar për të drejtat e njerëzit, demokracinë dhe sundimin e ligjit në Evropë, me selin në Strasburg të Francës. Ai mbron lirinë e shprehjes dhe medjave, barazinë dhe minoritetet në vendet anëtare. Aplikacioni në Kosovës e shqyrto Komiteti i Ministrave dhe pas kësaj, fjalën përfundimtare i jep Asambleja Parlamentare, e cila përbohet nga përfaqësues kombëtar të shteteve anëtare, ku pranimi bëhet me votat e 2/3 të shumicës. Kufor misioni paqëruaj të Sinatos në Kosovë vion largimin e kamionve të dëmtuar që ishin të vendosur në veri të Kosovës për 20 ditë. Policia e Kosovës mbylli për 2 orë rrugën e drejtimit Rovicia Rim për të hequr mjetet e rënda. Te njëjtën e 29 dhjetorit në veri të vendit serbët larguan barikadat e vendosura në veri të Kosovës, por aty mbetën disa kamion të djegur. Për 20 ditë me radhë u vendosën barikadat në rrugë që shtocin drejt pikave kufitare Kosovë-Serbi, si shenjë pakënaqësie për arrestimin e një shpolici serb të Kosovës, por pas zbutjes së masës sigurisë nga arrest me burë në arrest shtëpie, u hoqën barikadat. Disa kamion me të cilët ishin bllokuar rruga në vendin e njohur si Shkëmbi i Dudës, në Mitrovicën e Veriut janë djegur më 29 dhjetor. Qeveria gjermane përshëndet marrëveshjen për largimin e barikadave nga rrugët e Veriut Kosovës dhe shtendosjen e gjendjes, por lidhur me kërkesat e kryeministrit Kurti për shtimin e ushtarëve të NATO-s në Kosovë nuk ka asnjë koment. Tani duhet të përqendrohemi te mbështetja e dialogut dhe vazhdimi bisedimeve, tha zëdhënësja e qeverisë gjermane Christine Hoffmann, por ajo nuk komentoi kërkesën e Albin Kurtit për dërgimin e më shumë ushtarëve të NATO-s në Kosovë. Ndërkohë përfaqësuesit e NATO-s kanë qenë të qartë në deklaratat e tyre se ata janë në gjendje të kujdesen për paqen dhe sigurinë. Kfori është në Kosovë prej vitit 1999 dhe kujdeset për sigurinë e vendit. Rreth 3800 trupat NATO-s janë garanci për sigurinë në të gjithë Kosovën. Ngjarjet në Veri u përshkallëzuan pas vendimeve për ndryshimin e targave ilegale, gjë që rezultoi me largimin e serbëve nga Veriu nga institucionet e Kosovës, shpalljet dhe pastaj shtyrjen e zgjedhjeve për kryetar bashkish në Veri, sulmet ndaj përfaqësuesve të Kosovës, por dhe atyre të bashkësisë ndërkombëtare, arrestimin e disa personave dhe lirimin e arrest shtëpie, bllokimin e rrugëve dhe heqjen e barikadave. Por ajo që ka shqetësuar më së shumti si përfaqësuesit politik dhe diplomatik, ashtu dhe ata ushtarak, është retorika luftarake që është dëgjuar në Beograd, rritja e shkallës së gatishmërisë së ushtrisë dhe policisë serbe, por dhe kërcënimet nga autoritetet e Kosovës se do të veprojnë me dhunë për heqjen e barikadave. Situata në Veri tani është e qetë, por problemet kanë mbetur, teksa Berlini tani kërkon vazhdimin e dialogut. Vazhdon baleti për numrin e viktimave ruse, shkaktuar nga bombat ukrainase natën e vitit të ri në Makivka. Ministria ruse e mbrojtjes ka pranuar se 89 ushtarë kanë vdekur, por burimet ukrainase dhe gjithashtu blogerët nacionalistë rusë flasin për një numër më të madh, deri në 400 të vdekur. Në fjalimin e ditën natës së fundit të vitit 2022, Vladimir Zelenski bëri paralajmërimin: "Ne po përgatitemi, terroristët e Kremlinit do ta paguajnë", tha presidenti i Ukrainës. Ndërkohë, luftimet vazhdojnë nga të dy anët në Donbas, pavarësisht se fronti nuk ka pasur ndryshime të mëdha deri më tani.
tani. Ministria e Mbrojtjes megjithatë vazhdon të raportojë humbje të mëdha ndaj ukrainasve, deri 120 ushtarë të vrarë dhe 130 mercenarë të huaj që i shërbejnë Kievit. Gjithsesi numrat mbeten ende për të verifikuar. Diplomacia mbetet gjithsesi në punë. Vazhdojnë edhe kontaktet ndërkombëtare të palëve ndërluftuese. Vaksina falas për të përmbajtur valën e re masive të COVID-19 në Kinë, shpërthyer pas përfundimit të kufizimeve. Është ky propozimi që vjen nga Bashkimi Evropian përmes delegacionit të tij në vendin aziatik, një ndihmë dhe gjithashtu një mënyrë për të përdorur stoqet e tepërta. Komisionerja e Shëndetësisë së Unionit, Stella Kyriakides, ka kontaktuar me homologun e saj kinez për të ofruar solidaritet edhe mbështetje nga Bashkimi Evropian, duke përfshirë ekspertizën në çështjet e shëndetit publik dhe donacionet e vaksinave të Bashkimit Evropian të përshtatura për variantet e reja. Ndërsa numrat e pozitive po shqetësojnë qeveritë, Europa ka frikë se mungesa e transparencës mund të fshehë praninë e varianteve të reja. Për të mbrojtur, disa vende si Italia, Franca dhe Spanja kanë zbutur masat kufizuese për udhëtarët që vinë nga Kina. Megjithatë, nevojitet një koordinim më i madh për t'i bërë masat efektive. Një nga propozimet në tryezën e ekspertëve është analiza e ujrave të zeza të avionët që vinë nga Kina. Pavarësisht dorës së shtrirë të BE-s, Kina tani po deklaron se situata është nën kontroll dhe se shteti kinez ka linjat më të mëdha të prodhimit në botë të vaksinave COVID. Ndërkohë, ndërsa Europa po ngre alarmin, ka ekspert që thonë se rreziku mund të vijë nga diku tjetër, për shembull nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku po shfaqen më shumë variante.